I dashur kryegjyshi ynë, të nderuar pjesëmarrës, i nderuar kryetari i Parlamentit Maqedonisë Veriore zoti Xhaferi, nderuar kryetari i opozitës së Turqisë, nderuar ministri Klosi dhe gjithë përfaqësues të institucioneve, dashur përfaqësues të mediave, i nderuar presidenti Hysem Belliu, se edhe ky i këtyre anëve është, të dashur miq. Nuk do të flas gjatë sot për arsye se kemi shumë mysafir të nderuar, të cilët një vit më parë nuk kanë qenë këtu dhe kjo është një shenjë e mirë. Kjo do thotë që punët për vitin që vjen do të shkojnë më mirë në vendin tonë edhe në gjitha hapësirat tona. Kuptohet edhe me ndihmën e Abazaliut. Ndaj dua të them se Jom Kot, poeti ynë i madh kombëtar, në momentet më të vështira, më të dëshpëruara të mbar kombit, për t'i dhënë fuqi shqiptarëve, për t'u zgjuar, për të patur më shumë vetbesim, ju referua dhe i dha vendin që meritonte edhe në poezi dhe në poem pikërisht figurës madhështore të Abazaliut. Abazaliu zutomor erdhi afër nesh. Shqipëria s'mbet e gjor se Zoti e desh. Ndaj edhe ne mblidhemi çdo vit këtu në malin e shenjtë të Tomorit për të nderuar jo vetëm këtë figurë të shenjtë, po për të nderuar të gjithë ato legjenda, të gjithë ato personalitete, të gjithë ato figura, të gjithë ata baballar, të cilët përmes bektashizmit bën dhe bëjnë më të mirën për Shqipërinë dhe për çështjen tonë kombëtare. Të gjithë ata të cilët bën gjithçka për gjuhën shqipe, që bën çdo gjë për të nxitur gjithmonë të gjitha lëvizjet për shtlirim kombëtar, për bashkim kombëtar, të cilët punuan gjithmonë pa u lodhur për të forcuar harmoninë ndërfetare në vendin tonë. Ndaj dhe duke falenderuar edhe kryegjyshin për këtë organizim dhe të gjithë ju që keni ngjitur sot te mal të shenjtë, malin e Tomorit, dua t'ju uroj të gjithëve suksese dhe mbarësi në familjet tuaja, të gjithë besimtarëve bektashin kudo ku ndodhen, të gjithë shqiptarëve kudo ku ndodhen dhe na japi të gjithëve forcë Abazaliu në rrugën tonë për një Shqipëri më të drejtë, për një Shqipëri më të bashkuar, për një Shqipëri të vërtet europiane, siç e meritojnë të gjithë shqiptarët e sidomos të rinjtë e të rejat, por edhe gjithë ta fëmijët mrekullueshëm të cilët kanë mbushur sot malin e Tomorit. Na ndihmoft Abazaliu të gjithëve. Rroft Shqipëria, faleminderit. Legjenda thot që jemi në sofrën e Perëndisë dhe mbase legjendat janë legjend, po fakti që gjithë komuniteti jonë bektashi vit për vit shtohet edhe beson kaq shumë në këtë mal, kjo do thotë që po, ky mal ka një fuqi të pashtershme, ky mal ka një fuqi e cila buron nga vetë mirësia e komunitetit bektashi, po vetë nga mirësia e banorëve të gjithë kësaj zone. Prandaj më lejoni që edhe në emrin e Presidentit të Republikës, të të ftuarve shumë të lartë që janë së bashku me ne sot, në emër të kryetarit të Bashkisë së Skraparit dhe autoriteteve të tjera, të uroj gjithë komunitetit, kalofshin disa ditë që realisht jenë ditë të paqes dhe të vllazërisë. Po pastaj në emër të qeverisë shqiptare dhe personalisht të kryeministrit Edi Rama, do doja t'ju uroja që të gjithëve që të kemi mundësinë që të gjithë së bashku të arrijmë të realizojmë këtu në komunitetin tonë edhe këtu në malin e Tomorit një zonë të pastër, një zonë të mirëmbajtur, dhe të kemi mundësinë që së bashku me kryetarët e bashkive të Skraparit, Poliçanit, me bashkinë e Beratit po ashtu, për vitin tjetër, së bashku me komunitetin, në ndërtimin e komunitetit, kemi një menaxhim më të mirë të gjithë kësaj hapësire, pasi kjo është një hapësirë që nuk i takon vetëm komunitetit tonë. Është një hapësirë e cila i takon gjithë shqiptarëve, është një hapësirë që shumë lehtë mund shndrohet në një simbol të madh të turizmit shqiptar, të turizmit religjios apo dhe turizmit për natyrën e bukur të kësaj zone. Prandaj unë jam bashkuar nismës së shumë të rinjve qytetarëve të Beratit për të mbrojtur malin e Tomorit, për ta shndruar atë në një mal të magjishëm, aq të bukur sa Perëndia e ka krijuar dhe aq të fortë sa besimi jonë e ka mbajtur atë në vite. Prandaj edhe një herë kalofshi një ditë të lumtur këtu,
kaloshi ditë paqt me familjarët tuaj dhe Abaz Aliu të gjithëve na ndihmoftë.